për të folur për temën që është kryesore, madje që nga 6 gushti atëherë edhe kur u shpall dita e zgjedhjeve lokale në Maqedoninë e Veriut që do të zhvillohet me 17 tetor, po ende nuk ka nisur zyrtarisht fushata e prandaj do të flasim për prag fushatën dhe për rregullsitë dhe parregullsitë zgjedhore. Në studio kam ftuar pedagogun universitar, si dhe ishën kryetarin e komisionit shtetror të zgjedhjeve, zotrin Subhi Jakupi. Përshëndetje, e mirë se vini. Mirë se gjetëm. Atëherë, si shikoni ju zhvillimet politike partijake në prag të fillimit të kësaj fushate të zgjedhjeve lokale që do zhvillohen me 17 tetor? Po, me që veç ne kemi një përvoj nga i aspektit cilin edhe në Maqedoni ju e dini se çdo vit gati se kemi pas zgjedhje, dhe nga çështja me cilin ju potencut se si e shofim ne këtë çështjen e tanishme të çështjes zgjedhjeve në përgjithsi, mendoj se jemi në një ashtu si e potencut prag fushat, po të quajtur nga aspekti im që të paralajmëru me parakoshme e promovimeve të çështjeve nga të cilat qofshin akteret, partit politike, gjithë këto, veç të themi se kemi pas një fushat, para fushat, e nisur para kohë, po mbi gjitha çështjet politike që zhvillohen këtu, ndoshta ne do të flasim në vijim, se si edhe këto, dhe më thënë, mund t'i quajmë edhe hynë në çështjen e kategorive të parregullsive të mos respektimit të normave zgjedhore. Po çfarë ndodh në këto rastet kur fushata fillon edhe atëherë kur ligji nuk e lejon? Do me thënë nuk fillon si që duhet, po partit politike bëjnë ato levizet e veta. Çfarë ndodh në këto situata kur nuk parashihet me ligj një gjë e tillë? Po nga çështja me cilën rregullon veç kodi zgjedhor, ne çështjen e fillimit para fushatës të caktuar me themi në bazë të rregullores së KSZ-s që fillon me 27 shtator. Ju e dini se gjithë kjo promovime të para kësaj date, do më thënë, quhen si të parregullta dhe të sankcionuara me ligj. Po, gjithmonë, dhe më thënë, akteret dhe partit politike, po qofshë edhe në tjere të cilët kontribuojnë në këtë drejtim, më thënë, me njanojnë çështjen e këti themi sankcionimit, nga jo të cilët prej ditës miratimit të kandidaturave nga partit politike dhe nga kandidate pavarur, atëhere kanë të drejten institucionet relevante që të mundet të bëjnë edhe sankcionime për fillim të fushatës apo të shkeljes e procedurave. Si sankcionohen? Nga kjo kemi të parapame dhe të quajtura globa, të cilat janë të sankcionuara partit politike nëse bëjnë një thyrje të ligjit në këtë drejtim. Nga kjo, mendoj se institucionet relevante janë duke i përcjellur dhe me siguri që nëse konstatojnë parregullsi të këtilla, unë besoj që do të marrin edhe masa ndeshkuese. Po parlamenti bëri një ndryshim në një ndryshim plotësim në kodin zgjedhor. Ju si e shihni këtë zhvillim? Po pata edhe një denoncim tjetër me cilën potencova se ndryshimet e kodit zgjedhor nuk janë në harmoni me Komisionin e Venedikut dhe me rekomandimet e OSB Edirit, me cilët ato parashofin që çdo ndryshim i kodit zgjedhor duhet bëhet më spaku 6 muaj para se të mbahen zgjedhjet. Dhe në këtë drejtim tash veç jemi në fushatë zgjedhore ku bën dysa ndryshime dhe plotësime të kodit zgjedhor, nga jo të cilët unë vërejta nuk janë që mund themi se shkelin do një norme cila mund ndikoje negativisht në zgjedhje, me që atë këto ndryshime dhe plotësime që janë bërë
janë bërë që të përmisohet sa do kudo fushata në përgjithësi dhe edhe pse nuk janë të lejushme, janë bërë dysa ndryshime, por mendoj se në të ardhmen partitë politike duhet mendojnë për këtë çështje që mos të bëjnë shkelje të çështjeve të rekomandimeve të organizatave ndërkombëtare që na japin. Këtu më stepërmi potencohet edhe për mos keq përdorimin e mjeteve publike dhe shtetërore, si që janë edhe makinat të cilat përdoren nga funksionarët të ndryshëm, që të mundet ato të jenë të parandaluara dhe të sankcionuara nëse vërehet që këto mjete keq përdoren. Prandaj unë mendoj se kjo normë shkon në avancim nëse implementohet ashtu si duhet, që sa do ku do të kemi një garë më të barabartë ndërmjet se themi akterve që janë pozit dhe opozit. Tani ka një gjë paradoksale, kur partitë politike bëjnë akte që janë kundër rregullativës zgjedhore, ato mund të sankcionohen. Po kur parlamenti bën një gjë që është e jashtëligjshme dhe kundër rekomandimeve të institucioneve ndërkombëtare, a sankcionohet në ndonjë mënyrë? Po, parlamenti është institucion me lartë juridik, me cilën mendoj se ato nga procedurat që kanë dhe që respektojnë, bëjnë edhe shkelje të këtila, mirë po sa janë të sankcionueshme, nga kjo çështje nuk ka sankcione ndaj këti institucioni, por nëse janë në kundërshtim me ligjin dhe me kushtetutën, atëhere gjykata kushtetuese ka të drejtën që këto norma të sjellura në këtë mënyrë që ti abrogoje nëse mendon se ka shkelje që kanë pasoja juridike në shoqëri. Prandaj prapë domethënë mbi parlamentin është vetëm gjykata kushtetuese që mund të bëje atë që tha ju sankcione, po mund të bëjë përmirësimin e gabimeve të parlamentit. Po mirë, tani pak a shumë ofertat politike janë shpalosur, siç e tham, partitë politike e kanë filluar në një mënyrë fushatën. Çfarë do kishit veçuar ju deri më tani nga ajo çfarë ka ndodhur deri më tash? Nga ofertat që japin ata. Po, shito tash, ne me që thamë se jemi në prag të nisjes e fushatës në mënyrë ligjore që parashifet dhe do të kemi një fushatë 20 ditëshe që do të vazhdojnë, këtu do të shohim edhe shpalosjen e programeve të partive politike, ofertat e tyre për zgjedhjet lokale dhe do të jetë interesante se çdo tash kur kemi zgjedhje vendore apo lokale që i quajmë, partitë politike me siguri që do të kenë edhe programe të ofruara për çdo qytet ku garojnë dhe besoj që presë nga partitë politike dhe kandidatë pavarur që të dalin me programe shumë të avansuara, por njëkohësisht të realizueshme, jo vetëm programe të fushatës parazgjedhore, por ato të jenë përmbajtësore dhe njëkohësisht të realizueshme për në mandatet që ato do të marrin mbas të atyre programeve që do të shpalosin para opinionit. Dhe besoj që këto programe do të jenë si çështë avancuara, me që deri tash ne nuk mund të themi se çfarë oferta ato do të bëjnë, me që ju e dini se programet do të shpalosen prej ditës së fillimit të fushatës. Po si e vlerëson ju faktin që partitë politike kanë të mbushur gojën plot me këto euro integrimet e me këto çështje të mëdha, këto kontestin që e kemi me Sofien, ndërkohë që tani po garohet përgjedhje lokale dhe nuk po preken fare temat që i prekin qytetarët brenda qytetit. Shumë bukur e potencut, dhe më thënë nëse në këtë mënyrë i shofim, dhe më thënë dhe bëjmë dalimin e ofertave edhe themi përdorimit të fjalorit të asaj të çështjeve madhore nacionale dhe duke marrë parasysh se tash jemi në prag të fushatës zgjedhore lokale, unë mendoj se atë të cilën potencut jo, problemet të mëdhaja që janë nacionale, në aspekti eurointegrimeve, çështja e kontestit Bullgarisë, çështjeve kontesteve tjera, të cilët janë nacionale, unë mendoj se nuk mbajnë për këto zgjedhje,
për shkak se janë zgjedhje lokale dhe qytetarëve nuk intereson oferta të këtyre çështjeve, me që ju e dini se vitin e kaluar kemi pasur zgjedhje parlamentare dhe këto teme kanë qenë shumë të debatueshme. Tash presin që të kemi oferta reale për çështjen e çështjes së zgjidhjeve të problemeve çështjeve lokale. Dhe këtu më tepërmi duhet fokusohen në çështjen e zhvillimit ekonomik, zhvillimit infrastruktural dhe zhvillimet tjera të cilat jemi në përditshmëri, të cilat duhet të zgjidhen nga kompetencat e komunave apo në bazë të ligjit për veçeverisje lokale, dhe në këtë drejtim duhet të zhvillohet edhe debatet në të ardhmen, që qytetarët të mundet të vendosin për çështjet e ofertave të cilat japim për zgjidhjet e problemeve të lokale. Zotëria Jakupi, ajo që vret në këto prag zgjedhjesh është fakti se kanë dalur shumë kandidatë pavarur, madje edhe lista për këshilltar komunash që janë anëtar të organizatave ju qeveritare. Si e shihni ju këtë zhvillim? Është një çështje, domethënë, që dallon nga zgjedhjet e parakoshme, mendoj, që kemi pasur zgjedhje lokale, dhe për herë të parë kemi pasur një paraqitje e kandidaturave të këshilltarëve, të listave për këshilltar komunal dhe kandidatëve të pavarur komunal në shumë vende, në shumë komuna, që është një, themi, rekord deri tash për çështjen e zgjedhjeve lokale. Kjo mendoj se ka shtyt më tepërmi në mos besueshmërinë e qytetarëve edhe ndaj partive politike me zgjidhjen e problemeve lokale, dhe kjo është një paralajmërim që partitë politike me siguri që e marrin mesazhin se duhet të jenë shumë më serioz në çështjen e menaxhimit kur ato janë në pushtet në zgjedhje lokale, por njëkohësisht edhe opozitat, të cilat bëjnë trusni ndaj realizimeve të asaj të cilët janë në pushtet në zgjedhje lokale, dhe nga kjo prandaj u paraqiten edhe shumë lista të kandidatëve për këshilltar komunal të pavarur, me cilët japin një ofertë ndryshe, dhe mendoj se tash nuk mund të paralajmërojmë diçka se sa ato dhe çfarë programi do të ofrojnë, por do të jetë një garë shumë interesante, dhe nëse kanë edhe, themi, efekt dhe në çështjen e këtyre kandidaturave, unë mendoj se atëherë do të ndikojë që edhe partitë politike në të ardhmen të jenë shumë më tepërmi të vëmendshëm në çështjen e realizimit të programeve të tyre. Pashtonia Veriut ka rreth 20 cikle zgjedhjesh që ka zhvilluar që nga pavarësia e saj. Si mendoni se do të jenë këto zgjedhje? Do të ketë tensione, do të jenë me thjeshta fjalor të gjuhës urrëties që është përdorur edhe herë të tjera, apo mendoni se ato do të respektojnë ato deklarimet verbale që nënshkruan shumë parti përpara fillimit të procesit parazgjedhor? Po, shiqo, tash ne gjithmonë kur nuk kemi edhe ndonjë themi atë të cilën kemi parë deri tash në çështjet e realizimeve të ndryshme dhe të çështjeve të avancuara, ne gjithmonë shpresojmë. Dhe prandaj edhe tash mund themi se shpresojmë në këtë çështje se ato do të jenë në realizim të asaj dhe në krye të detyrave. Prandaj prap themi se çështja me cilën ngelen për të realizuar dhe për ofertat që bëjnë ngel në ndërgjegjet e tyre, dhe mendoj se do të jenë edhe të avansuara për çështjet e asaj që ofrojnë. Për të dalim nga fushatat të tjera, tani të dy partitë e mëdha, Maqedonës e LSDM dhe VMRO DPMNE, kanë koalicione me parti shqiptare. A do t'i ulë kjo ato tensionet ndër etnike?
Shpesoj që po, për shkak se shifni ju vetë se janë edhe zgjedhje lokale dhe do të jetë një test i mirë se si do të reflektohen këto bashkëpunime të dy themi bloqeve që u janë formuar të partive politike shqiptare me Maqedone dhe kështu kemi ndoshta edhe një drejtim që ne si ekspertët e fushëve i themi parti majtiste dhe parti gjathiste ose gjysmë të majtiste dhe gjysmë apo qendrave të gjatë dhe të majta dhe unë mendoj se këto, në këtë çështje partit politike veç do të kenë një stabilitet nga çështja e aspektit nacional për shkak të këtij në grupimeve që potencum dhe me siguri që tash do të jetë refleksioni më i madh dhe ofertat më dhaja në aspektin e zhvillimit ekonomik që unë mendoj se do të jetë pozitive kjo çështje, me që ju e dini se nuk duhet përfitojmë në çështjen e ofertave bosha apo polarizimit të çështjeve nacionale, kështu që kjo çështje unë mendoj se do të jetë një test i mirë në zgjedhje lokale që ofertat jenë aspektit të asaj çështje në cilën të tangon më të vërtet çështjeve të qytetarëve pa marrë parasysh etnit apo çështjet fetare kështu me radhë dhe besoj që do të kemi një garë interesante në këtë drejtim me oferta prapë të themi më tepër që i tangojnë çështjeve të zhvillimit ekonomik, infrastrukturor edhe problemeve tjera të cilat ballafaqohen qytetarët në përgjithësi. Sotria Jakupi, unë ju falenderoj shumë që gjetët kohë dhe të vini sot në 99 minuta për të ndarë me publikun ton opinionet tuaja. Faleminderit edhe juve.